Vazhdojmë tani me përgatitjen. Sot po bëjmë gati një gjellë të cilën unë e pëlqej shumë. Do të përgatisim patatet në gjellë, por do t'i shtojmë perime të ndryshme, gjithashtu do t'i shtojmë edhe mish viçi. Në këtë recetë nuk dua që të dominoj mishi, por dua që të kem edhe mish në gjellë për t'i plotësuar sasinë e proteinave. Do të shtoj 500 gram mish viçi të prerë imët në një tenxhere më të thellë. Mishin e kam pastruar mirë me ujë disa herë. Arsye se perimet zihen shumë më shpejt se sa mishi, do ta zihem një herë vetëm mishin. E mbuloj me ujë dhe vazhdoj me zihen në zjarr mesatar për 30 minuta. Por bëni kujdes, unë po përdor mish viçi, kjo është i butë dhe zihet shumë shpejt. Nëse përdorni mish lope, duhet që ta ziheni më gjatë. Tani marrim një tenxhere pak më të madhe dhe brenda unë do të shtoj një lugë gjelle me gjalpë. Ju mund të përdorni margarinë ose vaj, gjithmonë sipas dëshirës së juaj. Presim një herë në zjarr mesatar derisa gjalpi të shkrihet. Tani te gjalpi i shkrir shtojmë një qep. Unë qepën zakonisht e bluaj imët në blender. Në tenxhere vazhdojmë që të shtojmë edhe patate. Unë po përdor 4 patate, të cilat i kam prerë, i kam pastruar mirë me ujë dhe i kam prerë pak në copëza më të mëdha. I shtojmë edhe patatet në tenxhere bashkë me qepën. Një karrotë, por e kam prerë shumë imët. Vazhdojmë një herë, i fërgojmë vetëm perimet për disa minuta, derisa të fillojnë të marrin një ngjyrë të bukur. Tani te perimet e fërguara, vazhdojmë me shtojmë edhe mishin e viçit, të cilën i kam zier 30 minuta. Vazhdojmë fërgojmë edhe për 2-3 minuta tjera, derisa edhe mishi pak të fillon dhe të skuqet. Tani vazhdojmë në tenxhere, shtojmë piper të kuq. Unë preferoj që gjellën ta bëj pak më të kuqe, sepse më pëlqen të ketë një ngjyrë ashtu më të bukur, dhe po shtoj një lugë gjelle me piper të kuq. Përzihem mirë. Ndërsa për t'i dhënë gjellrave pak shije më të mirë, zakonisht e përdor këtë salcën bolognese nga marka Italiano, të cilat shiten ekskluzivisht në marketet e Viva Fresh Store. I japin një shije të mirë gjellrave, ju sugjeroj që t'i provoni, dhe në total do të shtoj vetëm gjysën e kavanozës. 100 gram salcë bolognese. Nëse nuk keni nga kjo, mund të shtoni salcë domate 200 ml nga ajo që është më e hollë. Tani vazhdojmë që në tenxhere të shtojmë 1 litër me ujë. Vazhdojmë të shtojmë kryp, një lugë të mesme. Hudër, zakonisht përdor hudër në pluhur. Dhe pak borzilok të thatë. Përzihem mirë. Vazhdojmë që ta zihejmë në zjarr mesatar një herë për 10 minuta. Pas 10 minutave do të vazhdojmë që ta shtojmë produktin tjetër. Pasi zihen për 10 minuta, tani vazhdojmë që t'i shtojmë bizelet. Në total, unë po shtoj 150 gram bizele të ngrira. Pasi bizelja zihet më shpejt, për atë arsye e shtojmë tani në gjys. Pasi shtojmë bizelet, vazhdojmë që t'i zihem diku edhe për 10 deri në 15 minuta tjera. Në të dashur miq, gjella për ditën e sotme është gati, është zier dhe tani do të vazhdoj që ta shërbej. Shpresoj që do ta provoni edhe ju, ta gatuani dhe ta shijoni për një drekë bashkë me familjet e juaja. Shpresoj që do ta gatuani, do ta provoni dhe do ta shijoni këtë gjellë të mrekullueshme. Deri në video recetat e radhës, viteni të përshëndetur nga unë.